Zonja Zhupa, ju e mbështesni Ervin Saljanin si kryetari grupit parlamentar, pra e keni dhën firmën tuaj pro drejtimit të grupit nga ana e ti, mendoni se është ai figura përbashkuese që ju duhet në këto momente? Ervin Saljani është një deputet i cili po punon për bashkimin e grupit parlamentar, nuk po punon për përjashtimin e askujt, nuk po punon për të përçarë grupin parlamentar, nuk po punon që të marri vendimarje personale, ju së që dini është nën kryetar i grupit parlamentar, pra ka një pozicion dhe sot brenda grupit parlamentar dhe nuk lidhet me pozicionin e ti personal. Përpjekja e ti, të cilës sigurisht që unë jam bashkuar, është një përpjekje për të bashkuar grupin parlamentar të Partisë Demokratike, për të arritur që të jemi të unifikuar si grup i përbashkët përballë Edi Ramës në parlament, që mos të ndodhin skena të turpshme dhe jashtë logjike normale ku Edi Rama flet 45 minuta në parlament dhe anatemon gjithkohë në pozitën, flet pa argumenta me një propagandë të lodhur, dhe nga ana tjetër 45 minuta që i takojnë grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të bërë opozit, për të të vërtetat, digjen nga kreu i grupit dhe i jenë vetëm 3 minuta apo 4 minuta do një batute lodhur. Apo kur votohet në sintoni të plot me dëshirat dhe lojën politike të Edi Ramës për të eliminuar kundërshtarët politik apo në elementet tjera që ati duen për të forcuar referojni dosje si më këtu, apo jo që... Të pavarë.